Përshëndetje shikues të dashur të DTV-s. Gjendemi në qytetin e Pejës, ku do i pyesim qytetarët se cili është personi më i afërt i tyre që diskutojmë për krejt gjërat bashk. Shkojmë i marrim mendimet e tyre bashk. Cili është personi që i diskuton krejt senet bashk me të? Vllau edhe babi. Vllau edhe babi. Cili ti bret kritikat më shumë? Cili ti jep? Vllau. Po. Edhe apja pranon? Po. Faleminderit shumë për mirë. Hiç mos tani, tonë ditën e mirë. Cili është personi që diskuton krejt senet bashk? Po janë familja, prim. Familja. Po. Apo të kritikojnë? Po alloj, zakonisht jo, se s'ja oprishi, po, ku jem gabim, po. Faleminderit shumë. Sto gjoj, kalo është mirë. Cili është personi që diskuton krejt senet bashk? Cili personi? Ma shumë e shoshni me shok. Ma shumë e shoshni, apo të kritikojnë? Najherë po. Ma shumë në kritikoj. A pranon të kritikat, a veqysh po të konvenon ti? Ja, normal, duhet kritikat, ku janë me vend, duhet mi pranun, kur jo, duhet mi ngullë kohën ka herë. Po, ka herë. Faleminderi shumë prejtje. Gjithashtu, ka lufshë. Kam shumë persona. A po, a? Po, jëmë transparent shumë. A po të kritikojnë e? Po, nuk e morin nga zemre, se jëmë transparent edhe... Po, a pja pranon kritikat a heq? Po. Faleminderi shumë prejtje. Ka lufshë mirë. Kush është personi që diskuton senet më shumë ti? Domethënë çfarë do lloj sene? Mami. Mami. Po. Edhe çish i pret mami? Mami gjithmonë me përgjigje, ama gjithmonë më kallzu çështë mira, çështë keqe. Cila senet kritikon më shumë? Em kritikon për çi lyna shumë ose çi vesh na diçka shumë si djalë ose diçka. Po. Faleminderit shumë për juve. Standin, kalo mirë. Nuna. Nuna. Apo ti jep kritika? Boll. So a pja pranona vetë cila po të konvenon? Jo, kretë, pja pranojmë të natë, duhet. Faleminderit shumë prejti. Cire është personi që diskutoni mas shumë të me probleme, me të mira? Shoqja e jemi në fakt. Shoqja e jute? Po. Apo të kritikan? Ka pak po. Apo pja pranon kritika ta hec? Po në malë. Cire është personi që diskuton mas shumë të? Më dhe që për shdo problem? Për shdo problem, më të kalzu drejtë kështu e kom qiken. Qikën? Po. Apo të kritikon në isen? Qika më kritikon, kurse kom mirë më kritikon të në herët. Apo në gënë mas nej? Më mra mirë në gëj. Falim deri shumë për. Ska gjo, falim shumë për. Motra. Motra? Apo të kritikon motra, apo të bërten dojherë? Jo. E qaj?